Gazeta Gjermane Bild ka publikuar sot edhe 6 përgjime të reja me skreu të bandës Avdylajve në Shiak, Astrit Avdylaj dhe zyrtarve të lartë vendor me styre edhe kreu i bashkisë së Durrësit Vangjush Dako. Në një nga përgjimet, Astrit Avdylaj i kërkon drejtorit ujqiellësit të Durrësit, Ivo Doci, që t'i jap një list me punonjësit që ai ka në varësi, të cilët mendon se mund të votojnë kundër Partisë Socialiste. Edhe nesër kur të kesh koti, du me foli qik, me ta se listën që ke aty punojnës edhe kundra që mund i kesh të pëdës aty një një ati ke punë. I du të gjithë ato ema që mund kesh kundra. I kam down, i ketë nda me komplet. A, këte me kërë. I kam po parë, kështu që i kam gati. A, kur të kesh kohë që ne du të mi thirë atyve që ti tunim ka i qikë. E kuptet, zbo që e fare. Ok, puna, o të najapi të vo, ose t'ikin ke shpia. A, zbo që e fare. Në një tjetër bisedë telefonike, Astrit Avdylaj dëgjohet duke folur me kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dako. A të kazo gjumi bravo dha, se këta ku ramën dhe keni netë, keni kaqë. Avdylaj po ashtu dëgjohet teksa caktone dhe takimet elektorale të Dakos. Jo, do takojmë atje, e kemi lorë ajin atje, vla i marojnë. Do takojmë atje ka treka, se shbëz, ne të marëmi që punë me anin tu, po presim anin, se po shkoj ke bashkia dha i, farë pres vla i të një bëtega. Hajde du, farë vla i. Në një tjetër përgjime vllajin e deputetit Ilir Ndraxhi, Astrit Avdylaj shprehet i bindur se Ndraxhi do të futet në listën e kandidatëve për deputet në vendet fituese. Unë që e kam ne mi fjallë e kena në gjepë si me thonë, a kupton vajta? Sa. E për të më përpresim sa i në thamu në listë 5, ishe dhe Altoni aty, Altoni nervone si shtashtë, o të vjetin o të gjimoje të gjitha Altoni, Arbanë. Altoni Arbanë, sa, e për një. Pjesë e materialit audio të publikuar nga Bild është edhe kandidati aktual për kryetar bashkie në Shiak, Elton Arbana, i cili premton të ndërhyjte drejtori i Nuku të Durrësit, pasi ky i fundit i ka vënë gjobë një miku të Astrit Avdylajt. I ke bon ati e më fenë, thuj, i ke bon gabim, thuj, edhe kësa i gjobët, mos dhe gjobët, thuj. A nuk më në gjushë aty, e më këtan. Ne ata mërë dhe si dhe. E, të bon gabim, thuj, unë e pisë, thuj. Tura mërë vetë në telefon. Në përgjimin me Arbanën, përmëndet edhe emri i kryeministrit. Në të tipo, ma lemoj që i këta, thuj ke po kabin, thuj që ke shku aty në ferëm, thuj që nuk është në gjushë e sot me e tiramën në Zvitrë, u s'kam ku mashu. Në përën të ashti. Direkt të mordë të si.